Kuhin e ta shej? Ina... Ku? Në zyra të jam. A bon në ma qel dhe, a bon me jemi motor une, a? Jo motor, jo boss. Qa po të baj invite tu? Pa motor hajde, mund se se manze veni në këtu, për tindi. Po thush, a? Au. Njësë, kam ven alo, po. E, edhe une duhet me bleni jashtë i garaje, bac. Bleni jashtë i garaje, bac. Ta shë bleni, ma. Kur të gjajgji? E bojm një blerje. A jela? Erla. Ku shkojsh për blerje, thuj Rifatit ka bo selam, ta e për në zbritje. Kuuu, ton këto motora i pas ke mordial. Shumë veni fort për motora që ke. A krejt i ki blerja? Krejt, krejt. Ka marrë me qira, harenta. Bon, vaki, a në zalo, bre, thu? Dhejt. Dyre në ka njën e gjasht, njën e pas. Për ta proj edhe një, a muj, a punë zë kalu. Shure, unë i kom qashtu, një gjasht me pas. Për edhe unë qashtu i kam krejt, a mu. Për ta proj edhe një, a punë zë kalu. A dy që si i pas kja? Ja, su muja, su muja. Qfar? Qfar? Që si? Si një e kom. Po, aty ma qit ke, ma qit jasht, ma qit i së është krom, krejt. Po krom dhe ashtë? Po kjo mërë full në gjyra e ki? A një pëse që të do këtë kjo? A krom e kom une? Krom plus në gjyra në gjyra? Krom, kur mi në gjyra e kom. Që po tali ashtë, hajde dolë mi ashtë. Ta marrë dhëndë këtame në qëtu jashtë. Kështu e tash? Neshe paska bëllë të shumë fort, e? Pa, jam i është filim. Po e se pali e s'po mu isha migran. Pse? E ki nda ti. Se këshue, është e krome ka mëni. Po e pas ke edhe me ngjyra ngjyra, pet. Po dhe ngjyrohet, ndryshohet me kohën. Po dhe natën bëhet ndryshe. Po. Unë e që të vëllasht tash së e ndreqa. A pëndrojmë pak? Po thush, ha? Po a mo qere, mund se se s'po mu imigran. Po veç, a ma prish ti as ma prish burë. Jo bre burë të edhe se ndërë sigur të ki motorë. A je i sigur? Ndërën e sigur të ki, po t'yve. Mos bëhet të në... Vese, një motor më përqaj mrena që kom. Te për i mirësht. Hajt provo me i pëtash? Hajt i sholo. A, po ta. A, është i qelëm i oti? Qelëm, qelëm. Gjithë mon qelë kënë jemi, gjithë. A... Full është, amas në rrëp. Qështë e ma prishtë? I jemi është full, ba, skret i pim pirato me kret. Ja pas ke qitë këse nën dritët, a? Po, po, kejt. Se ti ajo? E, hajte po shkojmë njërën dhejtë që të garaj që e kom tjetërën. Së përbaj ka mirë drita, po nëjse mirë po. E, një full kësënon që së përbën mirë. Hajte. I graj si kur temin, heqë më standin. Më së dhimët. U! Arome! Po. Nëjse më ngullë së ngullë. U! Qa ki bat? Im shua kjerë. Ani? Edhe gjelë bërë. A i him randa ti, a? Jo, dole. Hadhe që tu pas me e. I klark. Nuk të kom i klark? Ki klark. Jo bërë se s'kom kam e ti i këpura. As me Bugatti së nëzo. Zdje me blej edhe të në edhe unë një garaj për... Po, blej. Motora. Po, po, dush pa që të me blej të sa. E me bo fërë motora, që të peloj që tu veç po hi. Po hi? Që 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 tu? Po hi mranda po këqyri që ka... Ko jena, tek jena e... E pas me edhe një motor që tu? A jena, që është jena? Këto s'kom blej, kur gjo heq kjo është? E i mbanesko përse. Te Zakit. A i shku mbanesa, e t'mon garaj mos mi vjeda tje si i kom një 30 milion, një kom atje edhe 36, 7, diqka i kom qëtu. Një femë kom këtu, kush është kjo? Mere, më puno pak me to. Puntoja, puntoja. Puntoja. Je kësha rrët zup. Qëtë lowrider e kom east side, dhe që duft mi abo west side, se unë s'jom east side, a e na west. Shka kështi i këtë kombi këtu? O taksist. Të zaki morë buri ka bo që to. Një e? Po... Në si një ku... Kur të më ledhë mu në herë e grupë në pëtin? Në kom një kërë. Qërë e kërë? Oh... Old timer. Këto... Këto e thiri Angel. Pse Angel? Angel.
krejtë është si Angel, bat. Nese, i mirë koka shumë, ma mos të gumë, s'po më pëllqenjë shumë. Po që t'i nërë, i kodo low, kë këtën. Po mu shme më vojtë. E që kë nuk di qa ka bon që tu, pas... Që t'i jashtë? Sensit të dibu. A po shkojnë për shesme për hacker? Ec. Ale. Mes t'a shesme. Ta qojmë se ku ka dryshkën. Ku qa po heka më mi se e? Ti jep një 30.000. A ka 30.000? Kusha? Po thamë bo, ki që ti para një 30.000 po. Qa po heka më mi së vironi? Në shto është i mirë për zolba ca? I mira kjo, për në malë ku shkojmë në herë, në gjë e ti. Qa e mali? Qa e mali? A e pove malin? Në ku? Qërë mua, e first person. Prët? Po. Që e mali? Mali kërë të nga konë zvi mua ti. Ej. Ta është na e shresim. Me mujtë mi marrë një 8.000 për qëta mirë puna. Që ke kërë i mirë është, a mu bëma ki nuk është ndrest. Bërë nga është ta bërë me bo pimp këta, ha? Po te? Ta është shkimna. Nej, se bëma ki është pimp, po. Hade provojnë. No, shta e ka buaj vetë të zoki që shtu që? Hade provojnë, na. Një që se nuk është pëmë shite. Ase një që se është pëmë shite. Në palidhe kërë. Kore? Dhe s'kem që ka me bu me ta? Dhe zëk, më falë, a? Po ta shes me kjerën. Ti s'mund është me i me mua? Po më dhe që kjo. Po një me a? Pase, një që se e qëtë në qëtë, i ashtë dy. A, to e di. Okej, pimp? Armor, ja. Ja. Ar ta pimp pirati, mare? Pimp pirati. Full, full, breaks. Edhe shite në fundën, e. Edhe me u. O, qërja këto për para. Qëto pjeqes? Pa e ka i mirë. E motorin. E në t'ki zbukurot. Së përdu me shqit keq, bac. Ha? Ko atër x4, ko ka i? Po dhe? Nuk len loqki. Horn. Ase i buo me cime qullë ati, mdoko të e berveri. Po thusha? A dit e shukin e qumë, po ta shtyje. Ja, ja, aty nuk hiune. A? Qarë gjyre ka një kishef mi asgjith këtu për fundi? Kartë të qëtë. Blo, qëtë e qëtë? Jelo, ma? Blo. Ari. Qëtë e qëtë? Blue. Blue, po. Mos ke shuki se hund. Po të ndihesh, shuki, shuki, po ndihesh. Po ndihesh. Të zhjumu atë. Shumë e përse shumë. Pimple. Ja. Full korozion ko ka ky bat. Sa i keq. Ja, s'pon pëllqen me si. Shite. Jo, bre, burë qëfar të shitmit. Serios është shite. I bëjmë do pare, shkojmë pimë në kafe. 39.000. Shete. U shet? A shkaj. Shkaj. Në garash, në garash në gjelon mua. Në më zbaj gare. Pa shë zotë. Apo më shetë edhe mua. Ma, se zdeshta, më së tutë. E qova të nejtë të shiqetin. Me të se, edhe po qëjmë pak më bërë, pa shë zotë, se shumë i keqë për doku, se sërë. Jo, mërë më sëmë qëtë, që kërë jo mune. Mu ka bo baja që ka fëtyu. Skoder, të endroju në veç kërë të më shetë të na. A që këtë bona në Joker? Ha? A po më qëllë në mu Joker të bona? E dhe ti mu po Jokera? Po be bona bina kjëtë. Ja. Hajtë bre, hajtë. Pash mitë këshive. Zbon, bat, bat jovaj, ndroj. 66, ha? A për majak të aprovoju në? More, hajtë. I fort ko ka. E shkaj të buash tu? I fort ko ka. Ej, s'po mu ju në me gra, qelë ma. Po, qepre se kom hipër para tyje. A t'hipim bagashune? Ja, ja. Ja, shuki, shuki, shuki. Kjo full drift, ha? Au, po të nacki. Kuku. E pëse se kom marru në që t'kjerë? Si kom gra shumë, vështë ka të t'im gra në kameti. Ka t'hale me s'kjerën, burta, edhe shmi gra. Po, më du me rusne. A konzerë po doko t'kjo t'kjo? Qërë e tash këta?
Hajde, drive. Shumë fort, a? Hu, po të knosha. Driften si! Biten si! Skaken si! Ty këshu, me, se në tale komën. Me të knosh. O, gold që kë? Që gold ko ka? Që gold e? Po vala. Po vala gold. Kape, kape që e? Kape që e nga? Kja kudra do me gra gold. Që është po të knosh kë me drift e? 66? Që policia? Policia duhet nalë. Oh! Ashe, lës tjerim për tjerë. Lës tjerë e jo. Are. Lës tjerë hek mi që ta polic ka je. Prit. Që, a e thira? Po, po. Hade që të po. 200 euro mi ki borsh. 400 dolar? 200. E pse mu 400? Gjithi, kuj. Po ti ki posta është ta ma shumë mylla se kjo. Jo, sa i posta? Po nukati ka ni, që të rypin? Aj, shkoj! Bravo, me shkoj e uba. Shkoder, e ndrejshin. Që e shuk, shpesh, ti po qon kjer. Shumë kjer në ufi, e ke shpërdu, ti më zgabonin të përdu në kjerët. Që ta që e në drift, mi driftirat. Bravo. Driften zi bitte. E shka ki këtu o mec? E, ta që shë. Që tu garash ki pash zotëm, u shë ka pas ka mod ki. Që të e kom gjeth? E pse ki t'kallar këtu? Gjeth më vjen që tu duhet mja buru i spawn tjetër bua. Jo mora shki në uoj vëllëm gar... A se ki në garash ti këta? Që tu ka shkërthy gumë o batë? Një me? Që kjo e majta? Jo, pa që faqë, më s'lujtë. Bo, bo! E, se pas ka ndrejsh t'i ketë? Konë mërë se kom ndrejsh? Që ketë? Në, ta që jo, api shpërëta të gumë? Aj. Mosë më shpërëta e mu? Jo, mirë, mirë, këpa, top. Pëjtë po shkojmë dhe i garajsh të une. E, hate po shkojmë për blenë qatë garajsh në motorave, që më ku duhet? Po që e hinë në telefon. Mosë më të tiro në blenë. Ajtë këshyre të staj. Qërë motora, qërë për blie, në përqesi motora kështu. Stajlë që blien. Gun locker, qëka kjo gun locker më rëburë? Për pushka me të majt psefin e kia ty. Qërë në cene i ki? 600.000. Po, po, alo po mushi me blien. Ta blie dhe një, ta blie se jenë manat. 500.000 me shtin pun njerin e. Po dhe so? Ki e punsoj shatë kolegen. 1.137.000 më kushtaj krejt që kjo. Shka e më për ty. Co? Dej sa i kish shokt milionera me të për ty s'ko. Koko, u bleja jo. Jo, o s'po mushe, ma shumë blej. A, shuk, problemi. E, une jëm tash presidenta. Une nuk i kom lujt në doket njere me gogen. Kom lujt një Xbox diqka. Po s'di... Kem pa kryo, zdi e zvet qka u konë interesanta su konë zdi. Po mundëm na me këshyre dhe njerë. Njerës, njerës kom kryu mision qëtu. Une me VIP kom kryu. Kuj e kani? Vitë marë. Te vendi, mu kua. Kom une tashe, kom si një shpish qëtu. Qëtu jena, edhe une kam qëtu. Dy i kom që si bëtëcej. Ani, që vetë një bëj një e ki. Një dy një e ki. Dy dera e ki. Një, dy dera janë. Pët po ishtë tu. Një ekipër në dytën katë. Enter with nearby. Hajde. Nina met. Prej tash prej se mu ka bloku. Tash e këshur Messi filmin që për herë parë të i në qatë shpi. A, po. A, punë e bja. Unë kom hitë e Messi. Hajde t'ja gjujmë syni njere. Që sej. Dukon e stajme. Pikado po bon me luj. Bon mirëzu durt. Krejt i kom qëto femna. A rat ju a? Jo. Jo. Në garashton dhe jam ule.
Në bukur. Qa ki mon ashtu? Një gjip. Në ku po qënë? Në garasht. Qa kom që tu? Me bo save, mas e gjithë me avon në garasht. Jukebox. Qisho allan s'man shonë far muzike që ki jukeboxi. Ja. S'po du. Këtë kom unë zyren e lte. Nagasaki. Që tu do në mu pjovë shpesh. E kena një video. Që tu edhe një plazma e kom. Pashke plazma? Po kom, taman. E që i të nën shpis, sa e shpis mu ka prish. E që të vend do në më mbush na full motora që tu. Taman për motora, që ku e kom punëtorin, ka një që të jeti ja? Që tu jem? A dhe që tu zyre, hec. Kuj në zyre je? Po, po. O, a po vjen të shuki, hade, ullu, ullu. A se kiti që të zyre, a? E kam. Ullu një. Që shë kallove ditet sa djeran? Nam jera, nam që, to morë qëtu me... Me shukin. Ani? Ti që abone, ade për heri zyron? Fajm derit, fajm derit, buri, e investum. Po, ku janë në bur... Motorat. Motorat ashtë i blem, veç të regom ti mu, unë e thira ty si je ekspert i motorave, thira, që përmenon ti, qëfare me mara, mi marë krej që ta a qysh? Bas që i kena qëto 3-4 milion. Ti gjithmonë e ki po, asë ja ke gja heq, që që të kështë përru krejt i mora. Po thusha? Ti forë që bas, të gjithmonë krejt i ki mora. Pimarim 10 njarë për njarë për fillim i marim. Ta në mas pëkshu milion i garasht jetë. Ta në mas pëkshu, a qëm ka kap shpina burë që tu. Kur të nxhe pare më ka kap shpina. Po, shuk! E të mësar mi burë shefit. Ku e shuki? E, ba. Shumë e lërgë ti. Po që në njerë është tu. Arrebat. Vështë ta fladiti pak ftyren. A në bas, a shkojmë në altë bëtë të kjo punëtur ka ere që e ki. Këhadet. Se por zë asma që ti me pjenë. Një sok s'ma që ti me pjenë. Ljemës bajgare. E ky potori a të priti mirë, hadet. Ky potori, rrë kësë lëvët kësë, shtu e këshem sute. Po, une, kur ja qesë që tu motori, në ime njerë veç kapet me motorë. S'po lëvët ke heq? Zgudzën. Po, e është i këtymve i Milano Ligjve. A i vetëm me motora mirët. Pa të si nalt. Mundëm qëtu mushtre. O pas ke këvetë. Qëmë qëtu. Këtu këqyim që ako. Muj mu mundru këtu. Gjokeri, a? Zdona me të ndru njëre. Si ti kon... Gjethe kom pas qatë dashni une për motora, kani? Gjithmona? Gjethe kom pas qatë dashni për motora. Ma në fund, që? Une... Bashetyrve... Isholla ma qëtë nëjësë kjo punëtur ka jote. Une... E mojnë men, une me që ku e nakon dvëgjel kjo... Sa e shike motori në rrugës, ja bëjtë me që si edhe une që si ku me pas. 200 dolar duhet me pagu me anikin për një ditune. A, ta shmes po më shërben kjo. Shka janë 200 dolar. Normal se zgudzon mos me shërbuja fus. E din kjo shka ja fusune. A, e di. E din kjo mirë. O, bac, shumë forë dhe basë në dretë, bac. A, shko. Që që ma derën? Hinë. Qëre tina, tjetër herë kur më vinë shokt, duesh mi prit shumë mirë. Mos ga bo, mos mi prit. A ma i birë shu. Që të në diqka, që si... Viski. Që ashtu. Ako më mësibë ma që e di kush derën se u... O, hinë vetëm po, s'ka nevoj ku kush. Po thot, please dhe ta qeri derën të kushin. A ki bo antor, me ci, antor. A po une ja qova këto, apo kjo se pranoj? Hinë telefon që u bërë. Hinë telefoj, që ashtu, miro. Telefoj. Të rësket guja ka jera. Ka jera rëshet burë, sidomas në këtë sëba. Au. Ku je ta shuki? Ku je qëfar sëbaj, more qëfar sëbaj. Aaaaaa, ade për herë. Na, irë paqa, ade, qësh po të përqen veç që të pak edhe që të paket, a duhet mi regullu, apë kuptan? Renditi, paqki. Ky punëtori që aty jo ka rend 200 dolar mi murë, e tu nejë që aty. Ku po shkojsh? Në qenef. Që e kish hujnë asfaj.
Qyri qa më kanë shqit 1 milion e i. As mutin se kanë fshi e më kanë shqit që du. Ta pas kanë gull qa e shqit si. Skotert e marim na, që ishtu po të i kam e ndresh kini motor, e marim na këto... Ko këtu na e... O, kani! O, merhabo. A i rrë nërë tjo, a? A i ta pina... Mje kërë për të rrë, shuki. A, fajnë derit. Shuki, pëse i veshe që to... Sentra e pantol kur e din se këtu ka ule, që ka të tënat që tu të unë e burë. Burë, në gjyët burë. Lëvës, falenderit. O, po s'ka dërti, kom edhe 10 parë tjera. Problemi e malë me ndrua. A i ka shef me të në gjyët në fëtyrë kejtë. Në motorë. I, po shaj pak burë qëre. A, të ule. A, do një që ty mu ullë në koqë. A, o, s'po s'ka karri kjetër, bre. Ullë në koqë. Ullë në prenë. Ullë në prenë. Ulli, ulli. Ulli, ulli, ka. Vesta ki pak se më ka umara. Ate. A qona, ki ven? Ki? Ka po. A ja fute pak shisha? Pa ja fus pak, ka. Trlona. A dhe une pa ja fus pak. Po thusha? Ja unë smuj se ja fute pak. Ja fute pak që ty shtok. Ik... Of, of, of. Rruj se është modi i fort. Në dzen. Ha? Pikubes direkt. Si pikubes. Uf, uf, a... I... E paska mallin e fort, a? Ha? Malli Pablos, a? E? Uf. Apo shkëm të... Wow, qëfar demonin... Kryonaj se. A do një me... Ull. Gjyrë di shka. Ane le. Ha? Po qohëm. Që qëfar demoni ka një zi dej? Pa! Po shep? Motor? Po, vete zgjidhe une që ta? Që këta? Po, vete... Ki mundësi me zgjidhe? Of, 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 of... A na vyn me kod ma shumë vetë për me kryjnë e isën dhe jo? Jo, dush mu kënë online season. Mirë dhe? Po, online season jëmë burë. Ne, ta shqe me Frenca. A, nejse s'ka dërë të pocidhë me pak këtona. Dalim jashtë? A dulli ta? Më të blenja dhe më dhe unë e pëtati. To në del një pishuj. A ju qita? Ma sërëm me punëtore, në shukti. Dulla, dulla. Ruki, shuki, ruki. Mos më ngutë së punëtorin. Ina ti shka ku më harru më rana. Qa kja ru mranda ti? Ka puqin, bur. A e di se ka kamera aty? Ej, më se plek punëtor, kërë në ashtu. A të një me anu ma po garajën tjetërën? Hajde shkuj. Hajde një. Hajde një une e pastroj rrugën, s'ko shonë se qëtu kur zhvyq me ndollë. O, une e rrë me taksi, s'ko m'kjerë. Hajde ti me qka dush. Pastrimi i rrugës asë nuk dhem kryt asë kur gjohiq. Në nushe do në pak drift. Drift e përbohën? Me të shtyj pak. A më në më dhem? Ja s'ko shonë. E s'ti ishtu njëre. A e kjo t'i banesin këto? Po, a qënë të invite? Qa ju në invite? Okej. Nuk është diqka special që kjo qëtu po është në përpunime, apo pëtën? Bat, si më stakje, së kur të jemen, mos më të dërhesh, bat. Ja, ja, unë e konkret soldier, bat. A soldier, a? Po. Veq e të kjerë duhet me shqit këtë Pegasus asë që të të molin. Se, bat, s'ki po më shti në banjes njëre. Pa i ta qova që është të invajtin? Unë që da mu me ma qujnë vaj. Do të diqka me bo... Që rekrejt soldier jënë, këta veq edhe që devil motorin duhet me ndru. Metski, s'po për t'jem fort që shto. Krejt soldier jënë, krejt një gjyra ushtarve. Krejt ushtarve, a? Krejt. O, të në zeqnë, për këtë bo bom që shto pjerë ka. Po, po, të një zeqnë film. Zëndron, falë.
Edhe zëntono ku mujtë mi aqit, Zëntono, edhe apo... qëtë motorin ku mujtë mi aqit të manë gjyre në ushtris, pika të zeza, Së po nuk nuk po vrejtë shumë. Au, Nuk au, au, po pëse vrejtë shumë. motori i fosko ka? A s'kiti qëtë motora? Pëse di? Më kam bërë së kërë shumë, me ti. Së di asë... Po një mes, mundë është me ditë. So i ka... Qëta, qëta e qashrit ka një bre, Po më së ti kam ka një herë cenë. dyrë duplo, duplo pe blej, daj sen. Qëta e qashrit, s'po di që me bërë. Që Ja, shumë kjo ka hisë, bën e kam zile, qitë në amja. loqka, të kam... A me shumë njeri që ka bën zile. A, o ti thanë kjera dhe i bre. Ajë që ja futa aty në vajtu apartment. Që e banez. Ma nese që dhe mas pari, përshëndet ma atje princeshen edhe hade. Këti kom bisha. Shumë shumë te e përfort, a më njëra. Hinë mërë nërë? Pas ke kabu që si a pas ke ndreqen, ato gjomët e zime pas bon. A, që të kom haru, krejt. Që ata e po, se kur ta por sefte së pari herë, me ndoha që si ke bu pjumë. Krejt i kom po, a përshë, krejt i kom po veç në insurgent kom haru. Shpia, ona e ku, shpia, mon dhe. Hinë mërë e mërënda? Njeri gjallë këtu, s'ko ka, që komo që në garaj të atë. Në garaj jena mërë? A je të marë pare ka një? Valla, pa thaj që do. Se vla, mi kujtove. Që dhe garaj e nej? Pse mi kujtove pare? Qërë une, qësit nga i kështu edhe që i ka shuki 50 milion, kjo nga në basmeje. Ja, 130 milion. Që, që që është nga në basmeje? Edhe pas nga nga. Që edhe... Of, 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 chill, chill. Që që është nga në basmeje, mo bre? Of, of, of. 35 milion, 36. Of, ula, shyt. Ku dolim, bre? Dula jashtë. Prit për tali dhune tash. Po dolim që të jashtë për marim pak para, ha? U 500 ju bënë më njerë. Youtubera më mërmenja si u ka pëlqy që kjo video që tojnë video ma të mira kur bojnë kështu fri, du me thonë kur jena të lujt, pa dasht me bo video, veç me prej këpullën dit në gjirot, edhe qështu që. Ma mërmenja si u ka pëlqy kjo video, mësër më bo share, like, comment, edhe nëse i bojnë 500 like-a këtu, vazhdoj me GTA, kani e ka channelin e ri e ka qelë mundën i me pa në description, pju përshëndet edhe shuki edhe shihim.